shkruan Spartak Ngjela. Gjua Shqipe po e kryon profilin e vet historik dal nga dal por me sukses. Që nga punimi brillant i Petrozhejit me titull Libri i aforizmave e mandejt e punimi tjetër i këtij autori me titull Roli mesianik i Shqipes, gjithçka po shkon nga dal te vendi i veçantë historik i lashtësisë dhe përmbajtjes universale të fjalës Shqipe. Të gjithë autorët që janë marrë me historinë e Shqipërisë kanë dalluar që pavarësisht shtypjes së madhe kundër arbërorëve në fillim dhe shqiptarëve më pas, gjua Shqipe është ruajtur e pacënuar dhe me originalitet dhe gjithçka si pasojë e fjalës Shqipe. Fuqia e brendshme e fjalës Shqipe dhe fjalëformimet e saj me forcë të veçantë duhet të krijojnë nëpër universitetet e perëndimit flukse studiueshit, sepse nga fjala Shqipe do të zhvillohet sëmbarje dhe tipologjia e gjuhëve të mëdha që nga anglishtja deri te të gjitha gjuhët latine. Gjua Shqipe, duke ruajtur idiomën iliro-epirote, ka nxjerrë në pa që greqishtja e vjetër dhe gjua e piro-ilirike ishin dialekte të një gjuhe dhe kjo del haptazi me studimin e Shqipe, sidomos gegrishtes. Në fakt, gegrishtja është gjua e vjetër që e mban brenda vetes idiomën reale të gjuhës iliriko-epirote. Por shteti duhet të investojë shumë në shkencën e gjuhësisë, sidomos për tipologjinë e gjuhës shqipe, po jo me kryeministrat e blerë nga parat e Beogradit dhe Moskës, por a do të vinë edhe në Shqipëri kryeministra patriot. Po shkoi deri në fund reforma në drejtësi dhe reforma antikorrupsione dhe Shqipëria do të ketë kryeministrat e saj patriot të ditur dhe njohës të shquar të gjuhës shqipe. Jemi tamam në kohë, duhet të investojmë për gjuhën shqipe dhe duhet gjithashtu të ribotohet gjithçka thelbësore që ka të bëjë me gjuhën shqipe. Tani po zgjohet gjithçka dhe do të vijojë të zhvillohet sepse të gjitha këto janë të lidhura. Kur të flaket në det korrupsioni i lartë shtetëror në Shqipëri, do të filloj lulëzimi brillant i shqiptarizmit si territori gjërë arbëror, do të filloj ngritja e arsimit të cilësisë së lartë dhe do të nisë me zhvillim të shpejt pasurimi i shqiptarit dhe i Shqipërisë. Pasuria e Shqipërisë është fundosur në nënkthetra të gurzeza të korrupsionit të lartë shtetëror, por tani, kjo është koha jone, mbështetur nga aleatët tanë të mdhenjë, ambasadori Akim. Ju duhet të vijoni rrugën brillante antikorrupsion që ka nisur politika amerikane që nga Washingtoni që të shojnë edhe shqiptarët një ditë të bardhë, e shese si qirren kundër teje vjedhësit dhe grabitësit e mdhenjë të shqiptarëve, se janë të trembur. Kjo është shenja se gjithçka po shkon drejt fundit të abuzimit me mundin e shqiptarëve, dhe prandaj jam i sigurt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.